Përkeqësohet gjendja shëndetësore e disa prej grevistëve në ditën e tretë të grevës së urisë në zyrat e sindikatës në Marinzë. Pas njoftimit për shqetësimet e para, ka mbërritur një ambulancë për të monitoruar shëndetin e grevistëve. Sipas kreut të sindikatës, Dritan Shahu, disa prej grevistëve mëngjesin e sotëm kanë shfaqur tension të lartë, lodhje, dhimbje koke dhe marramendje. Sot kemi 72 orë që kemi hyrë në grevë urie, disa nga çunat kanë shfaqur pak tension të lartë, dhimbje koke, ndonjë ndonjë marrje mendjesh dhe lodhje normalisht, por që jemi të vendosur të shkojmë deri në fund. Ne nuk do dorëzohemi pa arritur kërkesat tona, siç e patë edhe jashtë, të gjithë punonjësit janë këtu, kanë pezulluar punën, jemi të gjithë bashkë deri në arritjen e asaj që kërkojmë. Kërkojmë diçka legjitime që na takon dhe është më se e domosdoshme për t'i bërë paga dinjitoze për këtë industri që sjell gjithë të ardhura për kompaninë. A ka pasur ndonjë reagim nga kompania deri në këto momente? Jo, deri më sot nuk kemi pasur reagim. Shpresojmë që të ketë reagim, që këta njerëz të mos tregohen të papërgjegjshëm me gjithë këtë gjë që po ndodh. Siç ju patë jashtë, të gjithë punonjësit janë këtu. Jemi të gjithë në një zëri, nuk po kërkojmë asnjë gjë të ekzagjeruar, po kërkojmë meritokraci dhe drejtësi. Ndërkohë ambulanca ka qenë këtu e pranishme gjatë këtyre ditëve? Nuk është njoftuar këto dy ditë, sot e kemi njoftuar në mëngjes, tani domethënë pak më përpara, se njëri nga çunat ishte pak ndinte një lloj lodhje, i matëm tensionin me aparatin që kishim ne dhe tregonte 10-16, që na u duk pak shqetësuese, por mjekët e dinë më mirë. Vijnë ta shohin. Grevistët Dritan Rrapushi, Edurt Selami dhe Bledar Dano kanë pohuar se pas 72 orësh janë përkeqësuar, por ndihen të vendosur për t'i shkuar deri në fund kauzës së tyre. Shqetësimet kanë qenë gjatë natës mbrëm. Kemi pasur tre nga djemtë, i kemi pasur me luhatje tensioni. Gjëra që ne i kemi zgjidhur këtu. Sot normalisht gjendja duket pak më e rënduar se ditët e tjera normalisht. Dhe përsëri ne do t'ia dalim, ne do jemi këtu deri në fund. Dhimbje koke, pak tensionin e lartë, këto nuk kam ndonjë shqetësim tjetër, vetëm këto dy, pak dhimbje koke dhe tensionin e lartë, deri tani në këto momente. Ndërkohë nga dita në ditë pritet që gjendja të përkeqësohet. Po normale se tani njerëz me frymë jemi dhe ne do përkeqësohet gjëja se vajtëm 72 orë pa ngrënë asgjë, vetëm ujë, asgjë tjetër. Normale që të përkeqësohen gjërat. Ndërkohë punonjësit e Bankers Petroleum vijojnë edhe sot pezullimin e punës dhe janë vendosur pranë zyrave të sindikatës, së bashku me grevistët. Ende nuk ka asnjë reagim nga kompania, ndërsa puset vijojnë punën pa mbikëqyrjen e punonjësve. Të vetmit që kanë kontaktuar deri në këto momente grevistët janë përfaqësuesit e Inspektoriatit të Punës dhe policia.